Reshjet e shiut kanë pushuar prej më shumë se 24 orësh, por shumë toka bujqësore në Lezhë janë akoma të përmbytura pasi nuk është marrë asnjë mas nga qeveria dhe bashkia. Sipas PD-s, ish deputetja Parisë Demokratike Lindita Metaliaj u takua me banorën e Spitën në një zonë ku nuk ka shkuar askush për të parë situatën dhe për të vlerësuar dëmet, sipas ish deputetes, ndërkohë banorët shprehen ankesat e tyre. Kjo sistem si kemi sot duhet në rrugë se zban një herë para. Se nuk ka vënë kushtor në jetë, sidomos tek 8 vjet tek ne kemi pas vetëm gjithë një tuaj ndjetra. Tuaj të umit nuj. Vazhdemi këtu me nuj. Asnjëri gjallë nuk ka ardhur. Me boj vlerësim dami që nesër të marrim të problem. Asnjë vit, jo mos i met. Asnjë vit. Asnjëherë. Cili është apeli? Apeli është, sikur thashë, duhet të vijë dorë shteti, të vijë dorë bujqësisë. Se bujqësia është pjesë kryesore e Shqipërisë. Ka 10 ditë që uji shndron mbi 60-70 cm ujë në tokat tona. Edhe unë si gjithë tjetër, edhe unë kam mbjell 7 delime gjys grur, i përmbytur, nuk dihet fati i tij, unë agronom jam dhe dëshira ime do të ishte që ai grur të shpëtoi, në qoftë se uji do të iki maksimumi për 48 orë nga ky moment që flas. Ka 10 ditë që uji kanë nitë në masën 80%, mi fjallë, pa thithë fare pompat. Të edhe dalin edhe makshtërojnë faktikisht, se thonë janë po thithin pompat, po unë e vje një herë mas herët nuk e parcela. Absolutë nuk funksionojnë. Edhe nuk funksionojnë. Ato punojnë 3 orë, 4 orë sa me në rajnë e ditën, natën i fikin. Sa të po të nizim këta pompa faktikisht me një pomp ujë. Një vini bjerë. Një pomp ujë, më një pomp ujë që morim në ujë ke shpia, bo me lëndezë. 24 orë si thonë ato, kjo shterët, po këto nuk duhen me punu vetë, këto e bëjnë prej natit, se na jemi edhe djathë në faksi zonë, edhe e bëjnë prej natit. Gjithë se si, mu më ka përmit 10 dëllim jonës. 4 dëllim i kam që i kam marrë me shera, 6 i kam të mjetë, edhe ato jenë 0 jonës. 8 vjetë për shteti shëndrorë, zvenorë nuk i ka rëndër menë se jemi kunë mërë. Shathuti mërë, shathumër nuk egzistojmë në për pushtetin qendror azvenor, jo veç shpit një mërë e treshi, që janë djathë, po tonë Shqipëria mërë, tonë Shqipëris mërë, kush ka sy me po, sy në bol, e shef se qatë bonë, tonë Shqipërin mërë. Ish deputetja Metalia e tha se 25 prill duhet jemi të bashkuar për të sjellë një qeveri, që nuk punon për të revishuar pasurisë si kjo sotnja, por për të punuar për njerëzit. Por ne duhet bëhemi gjithë bashkë dhe të japim me 25 prill drejtimin, që ta largojmë një herë mirë këtë sundimtar dhe t'i kthejmë shpresën dhe besimin këtij vendi. Që këtë vend do ta bëjmë ne gjithë së bashku, duam të jetojmë këtu, duam të rrisim fëmijët këtu, sepse në fund fund është vendi jonë. Po. Dhe nuk duhet lejojmë që një band hajdutësh të na mashtrojë dhe të na vjellin, sepse ne nuk jemi të varfër, po jemi të vjellur. Jena të vjellur, është e vërtet. Në qarkun e Lezhës janë përmbytur në ujë rreth 900 hektar tokë.